Sa vite vajte në 2 sportiste elitare i bashkohen klubit Shumë Sportosh Flamurtari. Engleda Carja, peshngritse e talentuar, shpresa më e madhe shtangës tonë, si dhe boksierja Esmeralda Jonuzaj, u prezantuan si sportistet më të reja të klubit Vlonjat nga drejtoreja Shumë Sportshi tek Flamurtari, Elona Hasanaj. Ajo deklaroi se këmbgulja për të afruar 2 sportiste elitare lidhet me ambicet e Flamurtarit për të dominuar sportet individuale në vend, gjë cilën po e bën edhe në ekipor prej vitesh me ekipin e basketbollit për femra. Është një ditë shumë e rëndësishme që një lojtare niveleve të tilla do të garojë për fanellën e Flamurtarit për të sjellë sa më shumë medalje, tituj dhe për t'i dhënë një shtytje akoma më të madhe peshngritjes në Vlorë. Dhe më vjen shumë mirë përsëri që për fanellën e Flamurtarit për herë të parë, ndoshta mbas shumë vitesh, garon një vajzë në boks. Emocionet e rastit nuk munguan as tek vajzat dhe trajnerët e tyre, të cilët shpalosen edhe objektivat për të vijuar me të tjera trofe, medalje dhe kupa për ngjyrat e Flamurtarit. Si pjesë e ekipit të Flamurtarit, shpresoj dhe mendoj që do vazhdoj të kem arritje të mëdha siç kam pasur dhe vitet më para, edhe shpresoj të sjell sa më shumë arritje. Si fillim dua që të falenderoj shumë për mikpritjen këtu te klubi Flamurtari dhe që kam nderin që të trajnohem edhe me trajnerin dhe mjeshtrin e madh Gzim Zeneli, dhe shpresoj shumë që të arrijë një ditë që të marrë akoma dhe më shumë medalje ndërkombëtare dhe pse jo të kualifikohemi për ato olimpike. Lëvizja e peshngritjes së talentuar Engleda Carja duket më befasuesja në fakt. 18 vjeçaria ka qenë pjesë e Elbasanit dhe pastaj Teudës, por oferta financiare në këtë rast ka ndikuar në këtë zgjedhje duke marrë në konsiderat vështirësitë jo të vogla e të bërit sport në vendin tonë. 18 vjeçaria është rekordmene e Europës për të reja, e ka një potencial të jashtëzakonshëm, por t'i dhënë Flamurtarit dhe Shqipërisë shumë medalje në të ardhmen.